Gentiana Ismaili Yildiz Oglu, mirë mëgjes, mirë se erdhe. Mirë mëgjesi, falem deri. Mirë thash mbi emrin e dytë. Po, Yildiz Oglu. Yildiz Oglu. Ok, nuk po të tentoj, të më po të them Gentiana, që ose nuk e ke falem deri. Problem. Unë e kisha vënë re prej disa ditesh, por tashmë është hapur në Qendrën Kulturore Kristal, kemi një teatr të ri privat, që është një teatr komedie, i cili mban emrin e Roland Trebickës. Mua më duket një iniciativë e çuditshme, se në përgjithësi sipërmarrja nuk investon në aq më tepër në teatr privat. Dhe do të thotë që do të ketë gjithmonë një herë të parë. Dhe urime për këtë që ka gjithmonë një herë të parë. Faleminderit. Tani ma shpjegon do si do të jetë plani i herës parë. Atëherë neve kemi ardhur me një qendër kulturore multifunksionale në shërbim të artit dhe me sloganin që thotë gjithmonë dhe Alma Oti, edukojmë art. Në shërbim janë tre skena, një mini skenë e vogël që është në shërbim të fëmijëve, të grup moshave të caktuara deri në 10-15 vjeç. Janë dy sallat e mëdha që është salla Blue Art që do shërbej si kinema private, stand-up komedi, promovime librash, multifunksionale në shërbim të artit. Kurse salla e kuqe pasaj që është teatri i komedisë Roland Trebicka, është sala që do lihet vetëm në shërbim të komedisë, të teatrit të komedisë. Tashmë të gjithë e dim dhe ju vetë e dini, Keli, që kemi nevojë për sala, për teatr, dhe për më tej për artistët, regjizorët, skenaristët ka nevojë për të promovuar veten e vetë në një sallë dhe për më tepër në një sallë krejtësisht private. Kjo ka qenë ajo ideja ime që në fillim dhe me këtë ide do vazhdojmë që të promovojmë sa më shumë artistë rinj, të promovojmë artin dhe për më tepër teatrin, për të cilën kemi nevojë të gjithë, për një hapësirë më shumë. Tani, këto ambjente ju sa po thatë, kinemanë, por dhe sallën e kuqe, ne njohim sepse janë përdorë për spektakle televizive dhe për një spektakl humori për apartamentin. Tani, ju po jep një destinacion, po të themi, të vërtet të kësaj që. Por në fund fare jeni një biznes privat, dhe duhet me shqit biletat. Sepse ma merë mëndëja që të bësh një shfaqje, si që keni vë një historinë antike, me dy aktorë relativisht të panjohur, që është Ilir Dabeleri dhe Ledion Zoi, nuk është aqe letë, të më thënë, synimi dhe në fund fare, arti ka dhe pjesën e vetë komerciale. Shumë e vështirë pa diskuti, por nuk më frikëson fare kjo pjesë. Nuk më frikëson sepse jam shumë e bindur që ne do të arrim në atë nivel ku duhet tjetë teatri dhe për më tepër komedia. E shof që ka publik, publiku është interesuar për teatri. A jenë të knajhur? Por pavarësisht veprave që vihen, njerëzit në përgjithësi nuk janë më të tërhequr në bas dramës. Po të shofim dhe në teatrin e shtetit të Artur Bina, më tepër vihen vepra dramatike që njerëzit dhe publikun e përjeton që do të ditë në familje dhe në jetën e vetë përditshme. Për komedin njerëzit janë gjithë më të tërhequr dhe më të dashur, më të prirur për të ardhur. Dhe ne branda jemi dhe të fokusuar më të për të komedia, sepse jemi shumë të bindur që publiku do rikthe si që ka qënë atë e redikur të apartamentit 2XL, vetëm prej komedis, prej të qeshrave dhe humorit, publiku ka qënë dhe do të rikthehet për sëri, që dojtë e vështirë, pa tjetër, por prandaj është media, prandaj janë mishtë, të në dimojnë, të në promovojnë. Ju keni bërë një program të plot të sezonit, pra e keni të qartë se që do ndodhi një janar, që do ndodhi në shkurt e kështu. Neve jemi duke ndërtuar kalendari normalisht, kërkesat janë të shumëta, shpresojmë. Dhe bëhet fjalë për autor shqiptar, autor të huaj? Kemi në përgjithësi janë gjithë autor, shumica janë autor shqiptar. Jemi duke bashkëpunuar me një grup italianësh, por këto le të ngelen surpriza në vazhdimësi. Atëherë, më përmendë që në fillim të bisedës Alma Hotin, e cila prej vitesh punon me këtë projektin Edukoj me Art, por mi gjitha është promovuse, vendosë në skenë, në shfaqje të cilat i dekohen fëmive dhe të rinjve, që kam përshtypjen se do mbushin dhe paradite tuaja, dhe më do jenë shfaqje dedikuara, gjë që do të thotë, jo vetëm shtu në djelë, për gjatë gjithë paraditeve, klasa, shkolla, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër.
Neve kemi filluar promovimin e sallës së fëmijëve edhe me shkollat, me kopshtet, çerdhet për të risjell talentet e reja dhe normalisht na duhen dhe bashkëpunime me shkollat. Alma ka filluar bashkëpunimet me disa shkolla të caktuara dhe sidomos të zonës së komunës së Parisit. Po presim bashkëpunimet e reja për janarin dhe shkurtin, por vetëm për një gjë jam shumë e lumtur që lajmi shpritur shumë mirë dhe kanë shumë interes për teatrin dhe për skenën. Edhe fëmijët. Tani, unë këtë do ta kisha bërë që në fillim, po të pyes diku nga fundi. Përse e keni quajtur Roland Trebicka? Keni një lidhje thjesht emocionale apo diçka më tepër se kaq? Unë dhe si të gjithë ne jemi rritur me komedinë e Roland Trebickës, me batutat e tij që vazhdojmë dhe sot i përmendim. Dhe gjithmonë kam pasur idenë e të promovuarit emrat shqiptar pse gjithmonë të huajt. Siç ndodh shpesh në çdo sallë, kemi salla Molière, salla Shakespeare, pse mos të vendosim kemi emra dramaturgës shqiptar me vlera që kanë lënë shumë dhe kanë krijuar të ardhmen e artit shqiptar. Dhe Landi ishte pikërisht një nga ata që e dua, e kam dashur gjithmonë si artist, e kam parë gjithmonë me adhurim në ekranet e televizorit. Dhe sigur që erdhi kjo ditë që të vendosja emrin e të madhit komedis Roland Trebicka. Ishte i vetmi që mua më sillte atë simbolin e të qeshurës të humorit. Dhe mbi gjitha të qeshurës pastër, jo vulgare, domethënë shumë elegant, me një humor shumë elegant, fisnik. Ka përdorur një batutë jashtë etike në jetën e vet, domethënë dhe prapë shkakton të qeshura. Në fund fundit ai është humori. Mirë se unë kam pas parë dhe si aktor i dramës, sepse edhe si aktor i dramës ishte i nivelit i jashtëzakonshëm, i çuditshëm. Po ne më tepër e mbajmë mend Rolandin tek komedia, tek humori i tij, fisnik. Dhe më merr mendja edhe familjarët e tij duke qenë dakord. Patjetër, patjetër. Keni marrë leje për pa diskutim. Dhe tashmë, kur hapet një teatr si Roland Trebicka, ti pret që të ketë komedi, dhe të thoni të promovoni dhe të rinjt. Pa tjetër. Kjo nuk i preshton aktorët e karierës, po themi. Absolutisht. Tash se duhet t'jeshi i ri pa tjetër. Absolutisht. Kjo është një arsye më shumë për të promovuar edhe artistët e rinjt. Tani, me që janë ditë të fundit vitit, ju vazhdojnë jepni shfaqje, apo do ta historia antike do bëj pak pushim? Kemi dhe këto dy ditë, sot edhe nesër, dhe ne mbyllim me qendrën kulturore dhe me teatrët. Regjizor Ervis Saliesi, dhe aktore janë Ilirda Bejleri dhe Ledion Zoj. Dhe si ka qenë reagimi, salla plot? Neve kemi filluar që ditën e parë ta promovojmë në fillim me universitetet, me studentët, dhe u prit shumë mirë. Dhe nga vetë publiku të paktën, nga banorët e zonës së qendrës, pati reagime shumë të mira, përderisa ne veshtuam edhe dy ditë të tjera të kalendarit. A, i shtuam, si që ishtë bënë fiku, dhe bravo. Sepse ishte, unë ditëm dhe që u pritë shumë mirë dhe kanë kërkesa akoma. A, ka kërkesa, mrekullia, për këtë mbëhet qefi, fillimin barë. Falemderit. Falenderoj shumë, Gentiana Ismaili,